Koha para iftarit në Gjakov karakterizohet me somunat e Gjakovës. Gjatë këtij muaji, një ndër veçanti që jep shije sofrës së iftarit janë edhe somunat e Gjakovës. Me aromën e këndshme e butësinë e tyre, ato janë bërë pjesë e pandashme e traditës së këtij muaji në Gjakov. Nën motën Buk Krip e Zemër, në një ndër furrat e qytetit nis përgatitja që në orët e para të ditës. Në një enë të madhe që mban rreth 250 kg brum, përzihen mielli, uji, maja dhe vaji. Pasi brumi merr formën dhe elasticitetin e duhur, ndahet në pjesë të barabarta dhe formsohet me kujdes nga duart e mjeshtërve. Pas fermentimit të shkurtër, brumi hapet, spërkatet me farat e zeza, që janë karakteristike për somunat, e bëhet gati për pjekje. Banorët i sjellin që më herët produktet e bylmetit dhe të mishit, duke i bërë gati për të i pjekur e për t'i shoqëruar me somunat tradicional. Çdo gjë vihet në ritmin e fundit para iftarit, teksa pritja shton gjallërinë para furrave. E sapo somunat dalin nga furra, të arta e të buta, aroma e tyre përhapet shpejt në përlagje. Qyteti i Gjakovës, i njohur për traditën, mikpritjen e furrat e vjetra të Bukës, në mbrëmjet e Ramazanit merr një tjetër pamje. Teksa fillon e bie muzgu i mbrëmjes, rrugët qetësohen dhe qyteti mbështillet nga një atmosferë e veçantë pritjeje. Në këtë qetësi, somunat e sapo dal nga furra bëhen pjesë e sofrave familjare, duke përmbledhur në një shije të vet me traditën, punën e mjeshtërve dhe frymën e Ramazanit.